një mesazh e ka daja. Qybrejo, se janë met shumë vetëm, pleqe plaka janë met vetëm shumë këtë Kosovë, se ike njerëzit, u largun njerëzit, shkun njerëzit. Po, edhe që ato gra që i kini atje, edhe ato kanë nona, edhe ato thirin për gjithë ditë nonën e babën e vetë. Edhe ju djemët, burra që jini, edhe ju mërë këthe në krytë pe i prindve t'ju, pak. Besa edhe me i marë atje krejtë, me smilon vetë, në me smilon, që na nuk imit mësumë fort në për domat pleqve, në për këto, nuk imit mësumë, si popull nuk imit mësumë. Vjen një ko që edukohëm edhe na, ej, bojmë gjdo fshate, gjdo rrugice, gjdo asje, e bojmë kaj qerde, e ngujojmë që aty. Nashta vjen një ko, qëtash për qëtash, jo bërë nuk imi në atë gjendje. E kjo është një këshill i dajs që respektoni këta pleqë, mas pari duhet me respektu fëmija i vetë, duhet me respektu plakun ose plakin, fëmija i vetë. Se nëse nuk e respekton fëmija i vetë, kush ka me ta respektu? E pare të sa dush. E pare sa dush nuk trajtohet sukur se fëmiju e trajton prindin. Qëtu është mirë mi këthy kryt ka ka pleqët, e më smilon vetëm, e më vidisu. Nëse nuk mundet heq, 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 me arë dhe me marë atje me jetu me ta. Nëse nuk i adon ajo zoja që është tash kanë frymu në ryshe, se kësa konë këtu ka hangër një sahan me ta, e kur shkon atje tash, e fshina të qonë në kraj, kishë vë bëjt i shka, e ka ilon jo një aqoj paret, jo në paret nuk hanë, o deka austriaki me parë në gojde, s'ka pas që ka merë, s'ka blinë, o dekë me parë në gojë. Së janë parët gjithë shka dhe. Sa është respekti, dashnia për nonën, për babën, për vlaun, për motrën. Po kjo është, na e mi anë një situatë fështirë. Unë nuk jom ka merë në, nuk jom ka thamë kur gjohë për atras. Unë jom ka thamë që nuk e kem punën mirë familjarisht, nuk e kem punën mirë në shtetë. Sa i përket ti rasti. Shtu që doja, po e bënë një rëgje, një lutje, krejta ta që si në kondë dhe disun dhe i tash, dhe disonu. Dhe disonu, bre se, na ime musafirën këtë jetë shkojmë. E ku të shkojmë, ju jetë marak pak, që shëmë silë me babën. Shë një thanje populore dhe ajo, e kishë pa marë babën një një miqu, mi hek, për kësaj duja ishë në lullë me ta. Tu e qu aty, kur shkën, e shë që e ka qu babën e vetë aja aty. Para djallit që pi qënë këta. E ka qu babën e vetë aty. E thët djallit, ku po më qënë, djallit jam. Thët që edhe pak mana, e thët jo. Vishtë ka lëzhejë e dishka, unë e po vi me ty, po vishtë ka lëzhejë e dishka. Që tu e këm palion temin unë. E ti ki drejt është që mu për të manaj. Se ja u bojnë fëmija juve, ju bjenë mandë dikur ma vonë, po edhe kini muskush, edhe kam ju ardë marë, po edhe kini për i malkimit prindve t'ju, si ju kanë rritë nënë mujtë ditë, manë nënë në barë. Kur delsh, interesohen babën nënë, derit rritë është ti, edhe derit bosh i zoti krejt vetës. Kur bosh i zoti vetës, e merë një gru, që së është rëdë e që së familjare, edhe të gjeneral. Kështu që sa ma shumë që të flasu në vit të i rënu, s'pëdu, nuk kom dëshirë kur me ndodhë, shka ka ndodhë, nuk kom dëshirë kur me një, që akum një, jam shumë se na populli shqiptarë imi bujarëbre, na kem ditë me i majtë edhe të tjertë marë këtu, po na kem ditë me akput lakin edhe të tjere, me i pështuë, me i strehuë, na mu që mu silë me prind tanë, kështu, unë sa e akuzoj këta, e akuzoj edhe të gjithë ata që nuk e këthejnë krytë, ka prind të vetë. Da jo nuk di që me thonë, mo... Se dhe kanë diskutu shumë këtë qështë jo borës. Kanë diskutu, ishala na i lezotë i matë në krytë, edhe këthejnë, vedisohëm, kur të vedisohëm,
Kur o nuk ka gjo edhe fal bredaj se sa po du milion po m'vjen, po m'vjen. Nuk ka gjo ma knasësi në këtë bot. Se ku ti kënë prind e thua e lumi une që ja ku mboj zmet. I lumi aj që i mundet, i lumi aj që i mundet me ja u boj zmetin prind vetë vetë.